A e dini pse norvegjezët I vendojnë mollët të oborrit? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Cilësia e jetës ndryshon nga njëri vend në tjetrin dhe në këtë pikë, norvegjezët dihet që qëndrojnë shumë lart. Një detaj se si janë edhe shumë social me njëri tjetrin, është vjelja e pemëve. Kur pemët u sjellin norvegjezëve shumë fruta, ata I varin ato jashtë oborrit, në mënyrë që kalimtarët të mund të ushqehen me to. Nuk është çudi pse Norvegjia njihet si vend I mirëqenies sociale.